njëra nga shumë artistët e mirë njohur që do të performojnë në gala koncertin Rno për me tregue, të organizuar nga Radio Televizioni Kosovës me rastin e 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Në vigjilje të këtij përvjetori, artistja shqiptare u prit nga drejtues të televizionit. Ne nuk do t'i zbulojmë se cilat këngë kemi këndu. Lila, derisa është shprehur e lumtur që do të performoj në këtë gala koncert, tha se është nder i madh të kontribuoj sa do pak për të sjellë në kujtime sakrificën e shqiptarve. Të mbash memorien dhe të rikujtohet, çdo gjë që ka kaluar është pjesë shumë e rëndësishme për historinë e gjeneratave që do të vinë. Mbajtja e memorjes është pjesë themelore. Për mua është emocionuese, është e dhimbshme dhe është një nder i madh të jem këtu për ju dhe për publikun e gjerë. Pas kësaj, Lila ka vizituar ambientet e Radio Televizionit të Kosovës. Gala koncerti rrno për me tregue për nder të 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës dhe 25 vjetorit të UÇK-s do të transmetohet drejt për drejt në RTK. Të premten me 17 shkurt në orën 20:15 minuta dhe do të jetë i hapur për qytetarët. Gala koncerti është organizimi përbashkët i Radio Televizionit të Kosovës dhe Komisionit Ndërshtetror.